Tre vjet pas botimit të librit kur sunduesit grinden, shkrimtari i madh shqiptar Ismail Kadare vjen për lexuesin me një libër të ri. Kohë për rrëfim është hedhur në trek më 28 janar, ditën e lindjes së shkrimtarit. Kadare ia flet shumë haptazi me Alda Bardhylin për marrëdhënien e tij komplekse dhe të rrezikshme me klanin Hoxha dhe sidomos me diktatorin Enver. Ai diskuton edhe mbi përpjekjet për, për tu arritur Mbi periudën si deputet dhe shpresat e ti pas shempjes e regjimit komunist në vitin 1990. Kjo është seria më ështjeluar e bisedave të mbajtura me Ismail Kadaren, një bised mes një shkrymtari të rëndësishëm shqiptar dhe një studiuese e të re shqiptare, mbi dashurin, letërsin dhe historin e shekullit e njëzet, që do të bëjë jehon për te kufive të vetë Shqipëris. Në ishim gënjështar nga Lockhart është një roman i manit shumë i shkryuar në mënyrën më të shkëllqyër. Gjdoverë antarët e pasur e në duket të përkryer të familjes Sinclair mblidhe në ishullin e tyre privat. Ne ishim gë është historia e këtyre bashkimeve të përvitshme dhe tregon se që fërndodhi gjatë një vere që protagonistja, Cadence, nuk arin të akujtoj. Para gjukime, zilia dhe favorizimi partijarkal me strimotrave të rritura bën kontrast me shëqërin dhe pikpamjet e kushërinve adolescent, dhe shoku të tyre Gat. Binjaku i Milig është super keqbërës, është libri për fëmi për këtë javi cili të regon historin e Lukës që përbalet me jashtë të kësorët. Binjaku i ti, super fuqishëm që vjen nga një dimension tjetër, është shumë i dyshimt. Askush nuk udhëton në ko dhe hapsir pa plan, dhe kjo plan zekonisht është i keqë. Pra, qëfar kërkon jashtë të Dhe pse është ka që i parësueshëm, i Nga flokët e tij të superherojt tek këpucët e tij me raketa, jashtë toksori nuk është aspak i mirë dhe Luka duhet të sjellë të poshtë. Djali i Mikeç është një superkeqbërës, është vazhdimi i serialit të tretë të aventurave Gajasëse të Lukas.